Dino Company, pas sukseseve të shumta në ndërtime të larta në Prishtinë dhe rajon, ka filluar shitjen e kompleksit afaristo banesor Dino, mati një Prishtinë, banesa të projektuara me standarde dhe stil europian, i rrethuar me një ambient që i plotëson të gjitha nevojat e jetës bashkohore. Kompleksi afaristo banesor Dino.